Po nuk bëhen pin kur jena në Po lojë. fiks, vllai, veç Egla me pordh e fitoi. Ore babale, pa akoma vazhdoni ju vllai, pse kush e merr Big Brotherin? Veç në një po e mori TikToku me zor, se kur hyn Big Brother e kanë data ku t'ja japin. Veç po e mori TikToku me zor që s'kan çfarë me i bë edhe do japin nga e keqja. Pse kur e Po mori Flori Luizi, pra. s'ishte për ta. A thu ka për ta fitu Flori? Po pati mbështetjen nga jashtë, po, jo Flori, kushdo që t'jetë. Po pati mbështetjen nga jashtë, po. Është Ja taks, pa të vllai, që- mbështesim Florin gjithë. Ore zotëri, po patëm se varet se sa jep, varet se sa jep aty mbrenda, se po të rikoti hu ti se kot të dy. Po, ore, pse ça dha Dionisi te ferma VIP? Kishte mbështetje nga jashtë, O vlla, nuk e kam pa fare. Do me thënë, kishte mbështetje nga jashtë, kishte njerëz që e donin, e fitoi, e nxorrën, e futën prap. Kush është që të fut prap mbrapsht, a kupton? Nuk ka Dionisi lidhje. e fitoi por nga që s'kishte asnjë. Ishte më i miri aty o vllai nga të gjithër. O Kozak, e nxorrën një herë Dionisin, e mbështetën njerëz, e panë që maroi ra audienca e futën prap, a kupton? I thanë hy merret tash. Këtë po Mirë, them. mirë. Ai e fitoi vllai, se ishte më i forti dhe më i famshëm nga të gjithë ata aty. Po vllai, po pse po me hyp në thonjza po zem kotur në Aleksin, se po thuj se ne jena i çik kështu jo. Rrok të ka jena- fituar më vllai, se është më i Po forti. ka vllai. fituar, kush të më mbështesi Aleksin? Ma si gjë Po mos pra me ka bë. fituar. as- Këtë po po, them unë. Do foli gjithë TikTok, as gjë mos më bë. A kupton? Albano Bogdo iku o vllai, iku Albano Bogdo, se vllai i forti ishte po. Atë vit që e mori Luizi nuk ishte Big Brother, s'de ja jepnin Oltës ato. Van shpirtë, po ça dole njerëz në protest. Ça do bëj, ja dhan nga se doli Olta E pa mishte Albano Pa Bogdo bëj se dhe Dionisi, audienca fiks. shumë, o Grece. Kishte dhe Albanos, Albano Po, ka vite pra, atje, po po, prap Dionisi, po. Dionisi ka bërë Jam për shumë qesh, ka dakord. bë. Kurse Bravo, Dionis Greta. Bima ka shumë vite në për rrjetë, o vllai, janë mësu njerëzit Bravo, me të. Greta, ke fol. Po ke pse fol Albano drejt. Bogdo s'ka shumë vite në rrjete zotëri? O, Po nuk është o, si, babalo. nuk është si ky Dionisi, o Arsel, o E Alek kena Visha, bë- të lidhi shipën për E kishën. kena bëj, e kena diskutu dhe i natë muhabetin më burra, kupton merr Albano, merr. Ty ta lidh zhivën. Tash e vej un bas me Luan që ta kthen lojën direkt. Erdha ca grek. Ti kanis re file, ti kanis re, jasu re file, jasu re malaka. Rënjë Jasu. Kozak mos be sarkazma. Daj! A qa sniper, ka maru pun ky Greca, burr. Greca, mos t'ja gjute Po, çuna, bëni- Aleksi ato pikët. Bëni pak like, bëni pak like. Po unë s'luj në herë mor burr, am ke pa të luj. Nuk ishte gjë në Terezi. Bëni pak like, po çuna, like, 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 Anonim, like, tregoj like, mo like. anonim. Sa herë që tregoj këtu Ja, se si vine jam, njeri. baj. O sell, unë Ja hum. vino njëri këtu për ta rregullojmë në lojën. Tregoj mo. Bëj follow Arsen. Po bale, fansa do më mbështesin mua kur të jem te Bigu. Po inshallah ke fansa më zëre, pse mos më mbështesin? Gjynam që se morën këtë Leviz Çelën. Iku Aleksi, jam të Po, e rraf s'të 5-6 herë rresht. Gjynam që se marrin këtë Leviz Çelën, vjen shumë keq për zotin. Jo, s'tregoj mo, kam tregu boll. Kam tregu kur kam lyt loto. Është mërzit Aleksi, Aleksi kur hum vllai se Po, po, Aleksi po humi loja Pas më ik parashikimeve truni. No, të është tuaja, me qenë- pauzë, o kos, me tash qenë bje gjithë- pauzë, nuk me kam qenë lyt, gjithë se jam Big të shkruaj Brotheri. i lojë. Me qenë gjithë Po TikToku vllai, Big po flas Brother. tuare. Këtu? Me qenë gjithë Po këtu më zemra vllai. Hajde trash. Te di jo, Alf, pas u, po, ik mos më Gjynaf shkruaj mo, Greta me që tham, jo po që këtu, jo se po marrin aty. për zotin. Po nuk është lëvizje për atje. Bro, çuna, futu njëri për tresh, Unë por 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 Nuk ju pikë, ngjaj ec, mo, ec, ec, U ec, bilioner. ec, ec. ju mo. Po çuna, futu Se, njëri, se, se, trash. futu njëri Çuna, 1000 e pikë, tek i 1000 tresh, tek i pikë, 1000 tresh, pikë, tek i 1000 tresh, pikë, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, tek i tresh, tek i tresh, tek i tresh, on top. Se, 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 se. Tek i tresh, çuna bura goca gra. Uzra tek. Kush më gjujti? Kush më gjujti? O, demo! O, demo kardari. Kozi! Ama Grece i herë more 3000 pikë, kozi, kozi. Rob shtëpie po si folim lojës po të grinë zi, o sa Sa qef ke pasëm 2 orë këtu sa s'ke qef- marrë sa gift përveç Alex Vishë që të gjujti Sa gjë i qef, tha sa shumë. qef Kjo është pasëm me kur jam puni, dale rri unë fut një klevisin, se për zotën të vesh du me pomatat. A bro? Ço do me ik më që? Do me ik. Ik, lajm me Aleksin, me Kozakun. Po çuna goca, follow babalin se me da tok më të kaloj. Me së mrapa Po e bëni edhe follow edhe Zion edhe babalin, edhe Zio ka adresë të re sot e ka hap 17.000. Aleksin, me Kozakun dhe me babalin. Shumë faleminderit. Po sot ka adresë të re. A? O Zio, këtë fala me tonë. Mi bo shumë, shumë, shumë të fala. Fala, të fala, bëj dol. O dol. Ma le Whatsappin në Instagram, ma le. O Zio, të rujtë zoti, se ngjona. O të rujtë zoti, o zemër, shumë faleminderit vëlla. Ah, Leo. O Koza, këtë fala, o baba, të fala. Hajde o se do fala, fala, bëj dol. Çao. O Zio. Shko tap ke Vicela. O baba, le të na futesh. Me atje për atë. Si mirë se do me luajt se Dolfi Dolfi fiton 100% me menën që ka. Dolfi dos. 30 mishe e lartë. O Zio, du me los edhe unë vllai. Futja 3K. Po investim jo me los. Futja, futja ti o plak se duhen lek në bank, nuk duhen cash. Futja pra se ti ja. Ja, ja. Grejtë se i fus rëpë shtash. Futja sa të fitoj. Hapë, O Zio. Futja sa të fitoj. Sa të fitoj. Hapë, hapë, hapë. O, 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 hajde pak tu kozi. Kontakto me suportin o Grejtë. Kontakto. O, Nisa. Jam atë Zio. Gjoje që kësha tha. O, kontakto me suportin o Grejtë. Grejtë s'ja fus tash direkt, hape. Po mua më Zio, rob ta cjetën fut, rob ka me ta ull linku. Xheloza! 100 milion herë çat dush ti futesh se ti hap lekët e burr. Në rëp shtëpi. Xheloza, çka po po? 1000 euro më fut edhe murë. Jo, jo, jo. Po Zio, më fut 1000 euro ta ta provoj par zotin ma ço linkun. 1000 euro. Po, po, se ti futi edhe ty 1000 euro. Ta hangsha zemrën. Rëp të Zio, ka me fitu pa shakokën e familjes, ka me bona. Me lujt vet, me pasi mi hum, tu lujt vet. Pa shakokën e familjes nuk lozi. U pa puna tash jo Zio, po thot Filip Pleni na fut edhe neve thot, fut edhe mua me babanë, jo, jo, ç'është më betë. Po Zio. Po Zio. Po çuna ti. Na fut edhe ne tjerë, po Telegramin. Telegramin do të më shkarku. Shkarko Telegramin, shko kontakto me suportin, shkarkoj ata se s'di unë o plak, shko futu shtu, se ke shtu, ose në Instagram e ke, o babale. Po për shka sa këto... Xheloza! Po Zio, nënë e motër nuk e ke iden se çfarë reklame do i bëj atij linkut. A ke besim apo jo për tek neve? O Filip Plane. Pa i futa Zio për neve fusim edhe vetë problem, o vllai. Kos kur të fitosh. Po për kokë familjes cent e më cent, më. O daj, në dajën. O strateg. Për dyja se dhje ti pi qejt. Shqife, bre daj. Po e provojmë në një mishe më ti Filip Plane. Po, po, po. doli gjë mirë, s'doli. Okej, po lujtë vetë babale një minut, nështë ta ke për të shku 10.000, një minut ke Ore se prek fare në atë vlla. O shok, e di Po, më thon fare? Fare. Po nëse lum vet, shkon 10000, ai tërheq direkt? Po. Ta thure, o kozak, Po me 870 një gjanë ti Po Zio, ai ka 1000 euro, rëpta e tu mi fut, se më the euro. Luhet me dollar, jo me euro, po. Okej, 1000 dollar, a do i futesh? Shkakoj. Po unë do të bat Jo, direkt po ma çoj çik pra. Në WhatsApp apo. E ka. Po, po, po. Filip Pleni thotë ne do lozim si ta thush tilla nuk ka prekim gjë me dorë fare. Jo, unë jo, se unë s'di se më vëtë me më gjumë. Jo ti ai zotëria pra, ai tjetri, ku di jo ti. Po. Ai tipi, ku di unë si ka emrin. Unë po futem direkt o koz. Jari që e ka thjesht vetëm shtyp të linku Aleksit ja o kozak. Shtypi tre pikë se du si sipër, Ja. hyr, po e hyr, Ai burri, ai burri. O kozak, po e ja. hyr, se Hapi s'e di, Gresin. do. Bëj Ja. follow, bravo, bëj follow. A do me po follow? Download. privat, thot. ha? Prit. O pastaj në grup në Ka tre, shumë okej, përkesa, ku dalë Aleksin okej. ka. Ja të shoh një Instagram o ti eh, Filip Pen të pranë follow një minutë. O Zio, shikoje pak këtë. A, Prit një a tu, sekond. a tu bo? Jo, një sekond. Tash jam këtu, unë e shtyp këtë. Më nxjerr kështu. E shtyp Shtyp të atje, download. download. Po prap nxjerr act action, action thot can be completed, nuk mund të kompletohet. Shko në Instagram, testoje në Instagram. Te tre pika, tre pika, shko pak te tre pika. Po Zio, a të mi fut mu pra 1000 euro. ro. Open on web, open web. Shtyp Ah, tre okay. pikat aty, Tash e ka open pa 1000 web. euro. Po Zio, po si i marr lekët unë me dash me i tërhequr. ro. Bank, o vllai, Request me to çat bank join që ka i channel. bërë. Bravo. Par bravo. zotin. ro. Që ta pranova Grecën. O Zio, po Ah, mi po. ke premtuar. Po ro, Filip këtë motra. bona. Ma vdekshin rë po, bre. Dakor. ro. Po, po. Mbarovi filmi tani. Marovi filmi tani. O zio, Ma tash ço atë shkruaj te linkun supporti. ta të zio ta ull në për Po Instagram. të shkruaj i supportit. O zio, Po të ma bëj ço pak support, linkun nuk ta kam support. të ta hull Nuk kanë post, shumë TikTok, kërkesa. Instagram, në çdo cepër. I shkruaj zio, Greca jam, përshëndetje. Ata janë online direkt apo zak. Shi me pik blu. Po tani ku je fut aty? Je në Instagram apo në atë? Telegram. Telegram, o zio, ju shkru kontakt supportin. o. Ti direkt online e na të shkruajtën përshëndetje. Çfarë ti them tash zio? Natën e mirë. thi. Du me nis luftën me Irakun, si mundet? E, o bazak. Ha. O bazak. Edhe Telegrami e di që jena bosa. Përshëndetje o boss, o si je? Qa lesh bosi dhe Ore shkruajti, jam Greza pa lek, jam me lek the. O vlla, thuj du me hap, një më me hap, thuj se s'di, ku di gjonë, vlla, si i shkruhet. Mu për veti ma Si ka më ja marrë bë me regjistru? Bravo, si më ja bë. Më ndihmo për hapa të mëtejshëm, të lutem i thuj. Me kulturi çik ti. Unë që una fitoj, ju marrë këtë lek juve dhe shnet. Telegram. Bue njëshi. Qa që Një euro thonë? i kapa unë atje. O zio, mi çoj ky të gjitha tash më thot mu sa lek do me fut. A ti them sa më theti 5000. Po, Jo, ma Ka ka lek. se. U kesh. Sa e kisha zemër sa i mirë. 5000. të them. Po si 5000 aty të zio i mimu, ha? po ku të pyet ai se sa do me fut, o budal, se s'pyet fare sa do me fut. se më Po veler. Qa lek Po ku të pyet ai ku i intereso për i tuja, ai të një më me hap account. Ai të shpjegon si të hapësh wallet e burri dheut dhe shnet e burri dheut. Po kaq shpejt ko marr je tjerë. Kaq shpejt vjen grop tjerë. Di, di, e, di. Të, të, E, po sa i madh është si thot, ha? Ati 5000 thot, ati 5000 mu thot një mu 1000 thot. Po ku i rruhet leshi? Shive që Po ko ku bazak. të pyet kush është sa lek do me futër? Pyet ka ty kush se sa lek do me futër. Ai të mëso me hap accountin. Po ku duhet me shku? Po ngacmoj çiko zakon i them, po them fut 5000. Po zio, po zio ti 5000. Po ai ishte tu më shkit mu, nga ta gacmoj pak kozakën, fut jam mërtash, gacmoj. O zio, po si 5000 mu i mi. Tash ai po ma rrit mu, po ma bë 3 euro. U lën si. U Unë rëp kam të dale pensionist. çuna se e di se kam me dal me minutë, se rëp shkja është leja funit për roman, e tiki. Po bare, po të nim si mund ta hapësh mund Ka ndihmoj. bësh setrën çdo kohë të funit. Velior. Kozaku do me godit rëpt. Peqins. Jo ma o zio, rob të motra Qeri. meritoj se o zio, un kam bër. Po çuna, bëni çik se keni qirë Ta motrën bë në punën gjumë time, fare, me rob rëp. shtëpie. O çuna, Ta e ke çuna, linkun të regjistruar me rob ti ta Share çoj më në 15000 deri nesër. Te Si linku menon ti atje. babale? Vari kari me zemra. U beqins. A, ato lule ku ti keni lart e poshtë e poshtë e lart. Kozaku në gjumë rëpt. Hapo Fatlin, të ngjë zion, edhe një fa atë. Hape ti o Fatlin, shko shtu te profili o Fatlin. Ty Fatlindi është moderatori jem ndër të parët. O kozak, ti e ke të rëndin e bisha, një po ti fut zio, Edhe po po ti mi follow vetë bëj dy. sinjali, te sinjali po follow o, Po jam jam mirë me ato zio soni. o kasap, akaunti i ri o. Na bani Allah. Hape Fatlin, shko, hape, Doktor. edhe po follow në sinjal. Mrapa në kontakto me grupin të hapin direkt ato, se s'të hapun link, se s'kam drejt atë Zio, zio. to VPN, Ai është to VPN duhet me i fik, ë? Po, VPN duhet mi fik. Se s'të punon me VPN. E pse na hodhë këtë dorë tani ti beqins? Nuk punon. Atë na gjysën Luana. Po pra, brokri, po shko e ka pe brokrin aty mu burë se ta qojnë linkun ato. U beqinso. Ja dal do, to vlla. U lenc. Ja dal do të zio, se janë... A di sa shok kam, janë të ma po kokën daullë është të më shkryt. U Mario, u je më shoku. Ja dal do, të burë. U Velior. U lenc. Inshallah, o zio me këtë një mishën tate, po shkoj një 20, ti kisha heq. Në kur do më shku i zati? Nesër, a? Jo, jo, Nesër për ndar. një 2-3 muaj. Ah, shto, shkoj 100%. Pe E di kam ose pas qa shaka. pa ti, o, pis. Po kun s'di me loz, o vllai. Po s'ke, o kozak, nuk ka fare, të vjen një numër mbas numrave, thot sinjali ta shpjego, shife si janë sinjali, Po. kozak, shife. Ha, hape era, bur ta shohim sinjal. Lutem të grupi ku është. Këtu jep sinjal. Qa sinjali jep aty? Këtu ka dhonë sinjal. Një sekondë, Po. Gres, kam blatja, shpjegoj këti katunarit. Këtu ka dhonë sinjal 4405, 4401, deri në 4430, e 90, e 4398, po fas, live. Ka thonë të shkoje për mbas. Në vit Lunja, ka thonë Lunja për 405, 420, 470, pip 1, pip 2, pip 3. Edhe kanë kap që unë atje ku e ke, se u jep fakte, që ku i kemi. Urdhra. Po zio, do të emër mbi emër fiks apo qa? Jo, emër mbi emër fiks, pasaport, këtë do me duhet regjistru, se s'tërheq lek, po si regjistrove këtë vend. E, o çuna, mirë pastaj, o ke, o Kozak, o Greca. Ja ku i ke o O zio, Kozak? Love you, o zio. Drejt Po, Zotit. zio, do të marr Normale. pastaj, Po, do të marr me Grec. Filipinin pastaj po do të marr në Instagram. Po, Ikni. futni, po. Jo më edhe më ti, Hajde. edhe në WhatsApp. Ik ta rrafi loj kozakun tek për tek me parfum. Okej, hajde drejt Zotit, gjëna prapë drejt Zotit, jeni mirë, Ciao. ciao, ciao. Luni ju ty. Ta. Shtratë. Okej, Okej. ik zio, qa.